Publike. A të sfidoj në ty, Kuptoni? A të sfidoj? Po folëm A për të sfidoj, Adnan? Shteti, Ja, ja, prit, prit. shteti, komuna. Ja, ja, prit, se janë Kemi edhe raste 10 minuta, do të themi se institucione. Komuna, Ta sfidoj, ta e sfidoj. Komuna e Prishtinës, Shko, tre rëndon liqeje. objekte, Tre edhe liqene, me tre pa liqene leje në tjera, pronë private. Tre liqeje tjera i kemi në Kosovë. Krejt do. Edhe në Batllov, Pajtonë. edhe në Badovc, edhe Krejt në do. Deniq. Kam rrëzuar. Sa ndërtime ka Ama, prej ti po private, më thu- pa leje, në prona publike, që Krejt nuk do të shkojnë mirë që do më rënu. Krejt do të mirë rënu. Po nuk- nuk nuk është është shteti shteti që që s'e A do të më nis Ama aty? po, A do të më nis aty? Ka, Jo, jo. unë s'muj me fol sot për planin e veprimit të ministrisë. Jo, bre, po. Por veç po ta Po si as me mbrojtu, se Jo, nuk jo, mundesh jo, me jo, mbrojtu unë po sistemin them, e veprimet. unë po them, Po. që krejt pronat pa leje të Jam ndërtuara. dakord edhe unë. Krejt pronat pa po, leje niset. të ndërtuara në pronë publike, sidomos në këto zonat me interes të lartë, që janë parqet kombëtare e liqenit Shkon e ti tjerë. zu, po shkon mirë është vesh me qytetarë dhe bën shpronësim. A mund të kthehemi pak te Jo, jo, kostimi i po, institucioneve? zoti Deda, unë po them që rrethanat A do ndryshme. ketë nesër Mundet me takime, qenë në pronë private, zoti Rustemi? do të me shpronësu. Po Zoti mundet me qenë në Rustemi. pronë publike, Miri- s'ki po kur Miri, varë janë 20 obligimi. sekonda. E kanë Ama ndërtuar 20 të shtetit. sekonda. 20 sekonda, sepse I numëroj. E citova Albin Kurtin, nuk ma pranaj as citimin e sinjalit, tash nuk janë shumë e zog. Nëse Po jo e veç zonin e pja Albin. pranoj, veç pja Ja, ti ja, ja, shpjegim. ja. Po, po, po. Ja, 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 se E din Adnoni shumë mirë këto, po s'po do të me pranu. Po jo, more pse se pranoj? Alternativa Po çfarë po se mendon kjo? Nuk i Jo, po çfarë po se mbërrin mendon? deputet, atëherë do Po të se shkojmë mendon? sërish në zgjedhje në vjesht a në dimër. Sa Që to e tu e ka Ah, vënë. kjo tash Te ka thënë, te ka thënë për të impenjuar njerëzit ta votojnë. Ata janë një përgjigje atë 20 sekonda. Vetëm për 20 korrekësi, e ka thënë para zgjedhjeve që të kërkojnë njerëzit Ata ta japin votojnë. përgjigje 20 sekonda. Ata japin përgjigje 20 sekonda. Dhe Ata japin Tash ti ka drejt përgjigje Po, ata 20 japin sekonda, përgjigje. po. Ë, kjo nuk shpreh dëshirën tonë. Kjo shpreh realitetin me cilin përballemi. Ne kena këtë opozitë që po vendos obstruksione në 18 muaj dhe me këtë logjikën e tyre të pandryshuar deri më tani, padyshim Çka që ta- s'ka tjetër Okej. veç zgjedhjeve. A bën Adnan Por se ne sot- po besojmë që ato Po, kanë Një ndryshuar. deklaratë e ke dhënë ti sot, një ka dhënë Albin Kurti. Albin Kurti ka thonë, Une i kom dëgju kritikat e pranverës, Po. kom marrë shënime, kom reflektu dhe po veproj ndryshe. Ti tash tu e fajson opozitën me obstruksione që 18 muaj e kanë blloku. Tash është që Albini pas ka qenë gabim në pranverë e pas ka reflektu tash po merr veprime të tjera, a është kjo që po Jo, ti Le të këtë le të themi që sipas logjikës së vetëvendosjes, Zoti ma, zoti Matoshi, zoti Sipas Matoshi, logjikës së vetëvendosjes, zoti Matoshi, opozita është deri verdhë teorikisht që tjetër, këtu po. se përjashtojnë njëra tjetrën. Po jo, Edhe që ki nevojë ti me reflektu, edhe ata kanë nevojë me reflektu. Ja, A po me shkojtë. kupton? Ja,